Dreptat mi mute în sut. Mi mute. Po, jena të bo show se jemi gjithë moderator, këngëtar, aktor, edhe dim si mu sill me kamerat. Jo. Në mënyrë profesionale jemi shumë mirë, shumë korrekt. Edhe kemi lexu gjana, edhe kemi po Big Brother, edhe na tu përsërit. Me vet. S'ka se si ndryshe, se s'ke s'ka Po filloj vet, ne e programum ne këtë gjën. Po pse ka më ndryshu me kalimin e kohës? Me kalimin e kohës që do të ndryshojë, e kupton. Duhet t'i japim dhe kohë njëra tjetrës të njëjtë. Patjetër, patjetër. Patjetër. Është shumë pak kohë. Kanë më ndryshu gjëna. Si mund të ndryshojmë mendim për njëra tjetrën? Më fal. Po ato parfumet që janë atje merren? Unë mendoj se jo merren, mendoj se mund ti Edhe unë atë mendoj. Nashta mund ti përdorësh, po duhet ti lësh po aty. Po, po, që ne ta zgjedhim gjithmonë këtë duam. Shumë të mira. Unë kam timin. Edhe unë kam timin po ato. Po, sezonet, po. Shumë mira ishin, po. Edhe unë kam. Pak të fort, po. Po, po ishin. Po qëndrojnë. E qëndrojnë shumë, po. Nëse gjithsesi është vetëm dita e parë zyrtare apo jo? Pa. Jo, mendoj që është shumë atraktive për publikun jashtë. Po këtu u bën situata dita parë është mjaftueshëm. Ne nuk duhemi më siç duheshim dje, dhe kjo është skandaloze, po ta mendoj. Imagjino ç'a do ndodhi më tutje. Po imagjino. Imagjino ç'a mund të ndodhë. Banorët tjerë. Që ditën e parë kështu, imagjino ditët në vijim. Tashë vjen Rika të nxjerrë jashtë lojë, që ditën e parë, kupton? Jashtë sot Ilisa. Banorët e tjerë do hyn, do të jenë gatshëm. Po unë po prapë na thonë. Unë mendoj edhe që do kesh një Do më thënë shanset e tjera për tu. Kupton, do të japi vlaj malë shanse për tu. Se di, me ndonë vlaj malë për shdo gjë, po ta ka fjallën, imagino dita par zyrtare, po pra e dhe imagino se qa bëjmë ne. Jo, po të... What the fuck, e kupton? Besa në wish room. Rikja. Në sa di ju. Ajo shpejt. Për jap shembull, Rikja mban me hatë Romeo, i palos rrobat. Ha, e kupton? Ai i thot, ti buz duart dhe ajo i bën një surprizë. Tjetër gjë. Ndërkohë ne të tjerëve na nxjerr jashtë lojë. Po çka ka bërë? Po sa të bukur e ka bërë. Ju zemrën e Rikës. Sikur sa të bukur e ka bërë zënë. Sikur si ka palosur. Dgjoj. Po jo vetëm Romeos, edhe ka futur. Pra Rikja i palos edhe të gjithë djemve robat. Po quna të tani, quna vajza, të kam pak problem, se vajza du të apin vetë. Do të shafoj pra për këtë gjithë. Rikja, vajza, ti du jashtë. A ju do të ri vetëm me djemë të vërënda. Pare do me thani, përse djemë të kam problem. Shtëpi. Do me thënë, imagino se sa shtigje interpretimi ka e gjithë kjo gjë. Për një palosi robash. Po, dhe për të mua më do jashtë këti i palosi robat. Lisi ti palosi robat. Një probat e ti laj. Edhe vini t'ja thash. Edhe vini, gjithve, kupton. Mi ka palos atje, më shkoqi. Ne luajmë mafia. Unë e pash. Ne jemi të më kush është nga ne. Kjo është kreta, pa, pa, nga bratjes. Ka që la. Po, po, ty ti palosi, po mu më zori e shpi, si t'je bëjë. Si? Po, unë e përqafova, se përqafova ti. Po, si t'je bëjë? Do të më fuzësh mi. Edhe më shkove përqafova sot? Po. Okej, e bëra? Dhe se kishe mëndjen? Do më fuzësh mi, kështë gërë sa akses kam. Sa kredi kam të Erika, do më fuzësh mi. Pse të të fuzësh mi, hunë ty? Do më fuzësh mi kam të fitoj vetë, Erika. A, okej. Po pëse po më ankoesh mua, pa? Po sepse ti bërë diferencien. Pra mua, mua Erika, po, ti, ti. Po ti mi palosje ti, do e bëja të njëtë njëtë dhe për ty. Këshu që nesër mi palos ti. Po, e më të Erika. Prap, prap. Nuk po e kuptojmë të Riken. Nuk po ti vrap në gjumë. Jo, shështë me Riken, unë e kam time personale. Po mi palos e ti nëse të dobi. Riken është e mirë për ty, për mu së është e mirë. Po qa do nga mua, qa të bëjunë? Apo po e thua me mua e që ti fusë një spazinë. Nëse do, futem, a ti them, a e di që për mua e bënë, a e di që pajtojt. Qa ti them, unë a e bërë? E ka bërë? Qa bënë Rikja? Që pajtojt me dikot i thebun, a e di që pajtojt. Po le biletën se s'ke nevoj për biletën se e vetë e forti, po ajde. Je vetë e forti, je fort vetë, s'ke nevoj për biletën. Lëri ta e një se qa jam mu, po tani... Do t'a provosh, do t'a testosh. Jo, jo, do t'a mendoj vetë. Oke, thjesht më thuaj. Do t'a mendoj vetë. E di vetë a vësaj. E di Rikja se qa bënë. Ore, na duhet një qaj o roza të betoam.
Zemra, çaj me ginger kemi për ta pirë. E kam seriozisht. Çaj me ginger kena për të pirë. Zotat.